Pois sada gjenë të ndërruar të reqikus, në aktualitetin një sotme, unë dom të kam ardhur si mik i çmuar në një qytet veçanë, në qytet në Veratin, një qytet që zanafilla e ti është tek dy çekanët e hekurit që janë gjetur 2400 vjet para datojnë ata, dhe sot vim tek zyra e kryetarit të bashkisë, zotit Petricina. Mi se merë dhe një dërkur. Mi se erdhët në Berat, në fakt është qytet bi 2400 vjeçar, në një jetë në mbarë në prerë, një qytet që flet me historinë e vetë, me kulturën e vetë, dhe që tash më pret mira e mira turist nga gjithë bota. Ky qytet ka në përbërjen e vetë një popull heterogjen nga gjithë zonat e qarkut Beratit, por edhe më gjerë, që në 100 vitet e fundit kanë ardhur për të jetuar dhe kanë ndërtuar jetën e tyre në Berat, duke bërë qytetin e Beratit një miks kulturash të gjithë zonës jugore dhe qendrore të Shqipërisë. Reflekton një mikpritje të madhe, reflekton një tradit në përcjelljen e kulturës. Kemi një Berat në cilën ecëm dhe të bëhet këmba pjesë. Çfarë ka ndodhur? Vitet e fundit është investuar shumë në infrastrukturë, në qendrën e qytetit, sidomos në lagjet muzeale që janë pjesë e UNESCO-s, Goric, Mangalem, Karla. Aktualisht jemi duke punuar me dy projekte të mëdha të financuara nga Banka Botërore për rrugët hyrëse dhe dalëse në kalanë e Beratit. Dhe do vazhdojnë gjithashtu edhe projektet tjera për të ashtrir nivelin e investimeve, si që është në këto lagje dhe në fshatin më të largët të bashkisë Beratit. Thonë që Petricina i pruri një loj qëtësi e Beratit, u pruri një loj maturi, u pruri një loj kujdesi dhe një loj avokatie dhe për halet të tyre. Qëfar ka ndohë? Po, zyra e kryetarit bashkisë për këtë është mbaj të baraslarguar të gjithë njerëzit, por gjithashtu dhe të parafruar me zbatimin e ligjit dhe me ofrimin e shërbimeve të gjithë njerëzit. Qoftë atë që ka një parafrim me kryetarin e bashkisë apo me politikën lokale, apo dhe atë që nuk ka asnjë njohje, por ka njohjen e vetme, ligjin dhe të drejtën njerëzore për të jetuar me dinjitet dhe për të ofruar gjitha shërbimet e nevojshme që ka nevojë një qytetar. Kjo ka bërë që të jetë një situatë e qetë dhe njerëzit të ndihen qetë për sa i përket politikave lokale. Për sa i përket politikave qendrore, duhet përgjigjet qeveria. Ju keni integruar kujdesin edhe për arsimin parashkollor, edhe për shkollat e mesme, edhe për shkollat e veçare, ose më saktë që çdo qytetar Beratës të vëjë në shkollë. Absolutisht po, në këto 3 vjet që kam si kryetar bashkie, kemi parë me një vëmendje të madhe të gjitha institucionet e arsimit parashkollor, por dhe shkollat nëntëvjeçare dhe shkollat e mesme. Sepse të gjitha godinat e shkollave janë pronësi të bashkisë. Kemi rehabilituar plotësisht disa prej shkollave më të mëdha që janë që ishin në gjendje, gjetëm në gjendje shumë të keqe, si Starova, Veteriku, tashti është shkolla 1 Maj që është përballë policisë që po bëhet e re, shkolla Uznovës që po bëhet e re, kopshin dyshnik dhe dhjetra dhjetra kopshe qoftë në qytet, qoftë edhe në përgjegjësitë administrative apo në përfshatra, duke mbaruar plotësisht restaurimin total të tyre aty ku është dhe numri më i madh i nxënësve. Kemi vetëm dy shkolla në qytet, është shkolla Babdut Karbonara, që është gjimnazi më i madh, që ne presim financim nga qeveria, kemi 2 vjet që kemi aplikuar, dhe shkolla 22 Tetori, që është shkolla më e madhe nëntëvjeçare në Berat. Vetëm këto dy shkolla kanë mbetur pa u prekur nga investime e bashkisë dhe presin mbështetje financiare nga qeveria. Pse ka qenë vëmendja në gjithë këtë infrastrukturë arsimore? Sepse aty është dhe kontakti i parë i një fëmije në qerë dhe në kopsh dhe në shkollë me institucionin e bashkisë dhe me shërbimet që institucioni i bashkisë ofron, qoftë me stafin, qoftë dhe me godinë. Dhe kemi marrë gjitha masat që në vitin e tretë të mandatit tim të ishin të restauruara gjithë kopshet dhe çerdhet. Kemi kanë mbetur vetëm dy shkolla në qytetin e Prag. Të gjithë qytetarët që pyetën, ne thonë, ka një frymë mirë kuptimi midis bashkisë, taksës që duhet paguaj qytetari, edhe frymës së biznesit. Kjo është e vërtet, ne kemi qenë, është viti i dytë të radhasi që ne i hulim taksat dhe tarifat lokale, që është kompetencë e këshillit bashkiak, administratës, që ja propozon këshillit bashkiak dhe këshillit bashkiak i miraton. Me bindjen e plot që një politik me lehtësimin e taksave tarifave do të ndihmonte në hapjen e vendeve të reja të punës, që është një nga plagët e shoqërisë në Berat, por me sa kuptoj unë edhe më gjerë, edhe në Shqipëri, hapja e vendeve të reja të punës.
dhe nxitjen e çifteve të reja që të hapin biznes apo punë në Berat, për mos u larguar në qytetet më të mëdha si Durrës apo Tirana apo më keq akoma jashtë Shqipërisë. Për shembull, në lagjet muzeale ne nuk marrim taksa dhe tarifa për sa i takon nivelit vendor. Pse? Sepse duam që të gjithë banorët që janë aty, çiftet e reja që mund të jenë aty, të mund të kthejnë godinat e tyre në bujtina. Dhe numri i bujtinave në lagjet muzeale, Mangalem, Goris dhe Kala, në 3 vitet e fundit pothuajse është dyfishuar. Numri i shtetëve gjithashtu është dyfishuar. Kjo do të thotë që vetë punësohen familjarët dhe banorët e këtyre zonave. E njëjta politikë do ndiqet edhe për zonat që kanë potencial për agroturizmin apo ndërtimin e bujtinave në zonat kodrinore apo malore rreth qytetit Berat. Kemi një zonë rurale në Berat, sepse bashkia e Beratit ka dhe pjesën rurale. Jeni kujdesur që këto prodhime që kanë këta banorë, sepse duam jemi në Stambollin e Ullirit, ose në Magjin e Ullirit. Jeni kujdesur që edhe ai që është në Uznov, edhe ai që është në Plasnik, edhe ai që është në Dushnik, të ndihë vetën që është qytetar Berat. Kjo ka qenë, me thënë drejtën, një nga sfidat më të mëdha dhe vazhdon të jetë një nga sfidat më të mëdha të mia si kryetar bashkie, por edhe të atë gjithë administratës, sepse janë në fakt mijëra kilometra rrugë, parcelash që e çojnë fermerin, banorin e secilit fshat, dhe janë 50 fshatra në bashkinë e Beratit, në tokën e vet. Parcelat kur janë ndarë në 91, 92-shin janë ndarë të copëzuara. Pra një fermer nuk e ka në të njëjtën vend gjithë sipërfaqen që i ka takuar me ligjin në fuqi të kohës, por e ka në 3-4 vende. Kjo jep edhe vështirësinë tjetër që nuk ke nevojë për një rrugë për të çuar fermerin X në tokën e vet, por ke për disa rrugë për ta çuar fermerin. Ndërkohë që taksa që paguan për tokën bujqësore është minimale, shkon nga 1000 lekë të reja në vit deri në 12000 lekë të vjetra, ose 1200 lekë të reja në vit. Që dhe për këtë tarifë të taksë që i merë banorit fermerit, duhet të mirëmbash 7 deri në 10 kilometra rrugë parcele. Dhe kjo është një sfidë, me thënë drejtën, sepse duhet të flasim në raport me mundësitë financiare që ke, si pushtet lokal, me taksat që ti grumbullon vetë, me mirëmbajtjen e rrugëve të parcelave. Këtu nuk flasim, nuk bëhet fjalë për rrugët që lidhin lagjet, me qendrën e fshatit apo qendrën e fshatit me qendrën administrative apo qendrën administrative me qendrën e bashkisë. Kjo është pa diskutim që është janë në gjendje shumë të mirë dhe aty në 2-3 fshatra të thella që ne kemi probleme me mirëmbajtjen e rrugëve të fshatrave, po i kthejmë nga çaku për shkak të gryerjes që bëjnë nga shirat, po i kthejmë me beton. Problemi mbetet vetëm rrugët e parcelave. Ne kemi ndjekur një politikë të tillë që kemi filluar me fshatat me prodhim tani më të madhe bujqësore, aty ku ka më shumë ullinj, ku ka më shumë rrush, qershi, apo prodhime të tjera si që janë domatet, nga serat, apo fushat e tjera bujqësore, i kemi më mbajtë një gjendje më të mirë ato, dhe pastaj kthehemi në pranverë për të hapur rrugët dhe për të mirëmbajtur rrugët për prodhimet që janë të qeshorë, korrikut, që është gruri, etj. Sipas së cilës tin, sipas së cilës prodhim, bëjmë dhe mirëmbajtjen e rrugëve të parcelave. Por kemi hecur goxha mirë, por nuk mund të themi që i kemi zgjidhur përfundimisht këtë, sepse për çdo sezon prodhimi ne duhet të bëjmë një mirëmbajtje dhe një 3 vjet janë. Se ke dhe pesë të tjerë për të realizuar objektivat. Vim tek një problem tjetër. Nga për të marrë një dokument apo për të shërbyer si shëndetësi, shumë shtatare kanë probleme. Ke menduar për të alëcuar këto gjëra, për të marrë një dokument në bashki, për të marrë një dokument në hipotekë, për të krijuar zyra edhe për ndihmuar ata, por edhe për shëndetësinë. Janë dy sektorë të cilët kanë të bëjnë me interesat e njerëzve. Në fakt në bashki është zyra me indalesë dhe në katër njësitë administrative që janë pjesë e bashkisë, që është Sinja, Velabishti, Otllaku dhe Roshniku, ka nga një specialist të zyrës me indalesë në secilën prej këtyre njësive dhe një banor po themi njësisë administrative Roshnik, nuk ka pse të vijë deri në Berat. Mjaftoi të takoj specialistin për kaz njësinë administrative dhe përcillet nëpërmjet sistemit ankesa apo kërkesa që ai ka në bashki, gjenerohet në sistem sipas drejtorisë për kaze apo sipas specialistit për kaz dhe i kthehet përgjigja mundësisht brenda 24 orëve, por të nesmen ai ka përgjigje në njësinë administrative. Në mos brenda 2-3 orëve që ai mund të presin aty. Kjo është përsa i përket sistemit të brendshëm.
E njëjta gjë pastaj edhe për sistemin e lejeve. Sistemi është në online për të gjithë ata që kanë nevojë për një lejë ndërtimi, s'ka nevojë të vinë në urbanistikën e Bashkisë Beratit, mjaftojnë të aplikojnë në sistem sipas ligjit për kas, plotësojnë dokumentat për kace dhe brenda ditëve që do dhe kanë nevojë sistemi të gjenerojë lejen, i del leja në mënyrë automatike. Kurse për shëndetësinë, ne kemi një raport shumë të mirë me drejtorinë e shëndetit publik dhe jemi të gatshëm dhe kemi qenë të gatshëm për ta ndihmuar drejtorinë e shëndetit publik që në çdo qendër shëndetësore që ekziston brenda Bashkisë Beratit të mund të jetë në kushte të mira komode, të ketë drita, të ketë ujë, të ketë infrastrukturën, rrugën për të vajtur deri te qendra shëndetësore. Ajo që kemi pas gjithmonë diskutim për disa fshatra të thellë është që infermiera të jetë aty në 7 ditë të javës, sepse kemi pas dhe ankesa që nuk ka pas infermiere në 7 ditë të javës. Por kjo nuk ka qenë një problem serioz. Një problem i madh për arsye sepse është gjithë. Plus kësaj ti ke edhe një vantazh, se rruga Prenzini apo rrugët e tjera rurale janë shumë asfaltuara dhe janë të gjitha po. Të gjitha rrugët që janë për në qendrat administrative janë me asfalt. Janë me asfalt. Kjo është shumë pozitive. Duke qenë vetë nga Sinja, e ke ndopsi dhe e ke kënaqësi sepse ajo është një nga pjesët më të bukura, është një nga pjesët panoramike më të bukura rruga për të shkuar atje dhe janë fshatrat të cilat janë zëmra bujqësore për atë. Absolutisht që unë e kam për kënaqësi që jam me origjinë nga Shpiragu, atje kam bërë edhe shkollën e mesme, pra nga klasa e parë deri në vitin 4 gjimnaz. Është një zonë e mrekullueshme, por në fakt katra njësitë administrative të Bashkisë Beratit janë zona shumë bukura dhe kanë potenciale të mëdha ekonomike. Nuk ka vendosim se atje edhe Erosniku edhe parku kombëtar. Po, edhe parku kombëtar i Tomorit është një kartolin jo vetëm për Bashkinë e Beratit, por për gjithë Shqipërinë, sepse është një aset që ka potenciale të jashtëzakonshme për turizmin malor, për turizmin e aventurës dhe nuk është frytzuar absolutisht nga qeveria. Nga shqiptar që më ka thënë zoti Nasibaço që kujdeset si për spinën e tij për Beratin e për Skarparin apo për Kuçovën edhe Urën Vajkurore që don ka kaluar 100 mijë turistë që vinë në Berat. Nga ana tani nuk ndar me 100 mijë, nëse më parë numërosim me 10 mijë. Çfarë ka ndodhur? Infrastruktura hyrëse për në Berat që është zgjidhur përfundimisht, qendra e qytetit, rritja e cilësisë së shërbimeve nga pronarët e bujtinave, mirëmbajtja e cilësisë së shërbimeve nga bashkia, pastrimi, gjelbërimi, ujë i pishëm. Ne jemi në fazën e fundit të investimeve për sistemin, një sistem komplet të ri që kishte mbi 70 vjet të ujit të pishëm dhe të ujrave të larta. Tani ne kemi në 60% të qytetit kemi një rrjet komplet të ri të bërë nga firma gjermane, është financuar nga Banka për Zhvillim KFV-ja, Banka për Zhvillim dhe Ndërtim Gjermanie, por dhe firma mbikëqyrëse ka qenë austriaka dhe gjermane. Pra kemi një investim super cilësor që do jetë të paktën për 70 deri në 100 vjetë të ardhshme dhe brenda këtij viti fillon edhe për fazën tjetër të qytetit dhe mbarojmë pas një viti mbarojmë gjithë qytetin dhe fshatat më të mëdhenj rreth qytetit. Kjo do të thotë që turisti jo vetëm pamjen e bukur, jo vetëm muzeun etnografik apo Onufri, jo vetëm kulturën e lashtë, jo vetëm dy kodikët në shtat që ka bota sot i shikon në Berat, por gjithashtu merë dhe të shërbime cilësore ushqimin bio të zonës Beratit, të këtyre katër njësive administrative që ne sa po folëm, por të gjitha këto e gërshetohen dhe bëjnë atë pazën dhe nxjerrin qytetin e Beratit në 10 qytetet më të bukura të Evropës dhe botës. Dhe thonë që keni një suport dhe një dobësit veçantë të zotit Ilir Meta, të zonjës Monika Kryemadhi, por edhe të gjithësisë. Në fakt, presidenti i Republikës ka pas një dobësi shumë të madhe për qarkun e Beratit dhe shumica e investimeve që janë duke realizuar në qarkun e Beratit tashmë, qoftë nga Banka Botërore, qoftë nga Berzhi, apo dhe nga donatorët të ndryshëm, që janë duke punuar fort në qarkun e Beratit, kanë qenë me nxitjen dhe iniciativën e presidentit të Republikës. Por unë nuk besoj që presidenti i Republikës ka dobësi vetëm për qarkun e Beratit, vetëm që është në origjinë këtej, por për shqiptarin, po. Por ne jemi mirënjohës fakti që ka mbështetur fort qarkun e Beratit me projekte shumë të rëndësishme për zhvillimin e këtij qarku. Kisha një intervistë një shqiptar amerikan nga Struga dhe ai ishte ai njeriu që e kishte ftuar në Amerikë dhe ishte më pasuar presidenti ishte një gjithë shqiptar. Absolutisht, po. Ne jemi me fat që kemi nga qarku Beratit. Janë për kujdesin e zonjës Monika Kryemadhi, ai ishte partia këtu. U tha shumë gjëra, ditë që kuvendoi si që kuvendon Monika Kryemadhi me banorët e qytetit Beratit, por edhe me pëtëtsinë.
Absolutisht. Në kuadrin e Lëvizjes Socialiste për Integrim, që unë jam edhe kryetari i partisë prej të paktën 10 vjetësh, si kryetare partie, ajo ka një vëmendje të veçantë për strukturat e LSI-s në Berat, Bashkinë e Beratit, po dhe në gjithë qarkun e Beratit, që strukturat e LSI-s në këtë qark të jenë më të lidhura drejt për drejt me hallet e njerëzve të thjeshtë, të përfaqësojnë dhe të përçojnë interesat e njerëzve më të thjeshtë, e njerëzve që nuk kanë mbrojtjen e duhur, që nuk kanë vëmendjen e duhur të shtetit, për t'i mbrojtur ata dhe për t'i bërë ata të ndihen të sigurt në shtëpitë tyre, në kudo që i kanë, në fshat, në qytet, në gjithë territorin e qarkut Beratit, dhe që t'jenë përfaqësuar. Pra ta ndjejnë që LSI-ja është ajo forcë politike që përfaqësohen qoftë njeriu në pambrojtur, qoftë dhe atë intelektualin që po i hahet e drejta e vet nga një person ose pseudo intelektual që i merr vendin e punës apo i merr të gjitha meritat e duhura. Në këtë këndvështrim zonja Kuremadhi po përpiqet të organizojë partin bashkë me ne të gjithë, jo vetëm në Berat, por edhe në tërë territorin e qarkut Beratit. Dhe kjo është dhe synimi i LSI-së, të përfaqësojë qoftë atë njeriu në thjesht që partitë e tjera i shkojnë vetëm për votën në ditën e zgjedhjeve dhe pastaj e harrojnë për 4 vjetet e ardhshme, por që ne të shkojmë këtij individi jo vetëm për votën, por të shkojmë edhe për të dëgjuar hallin, por edhe për të zgjedhur atë brenda hapësirës ligjore. Edhe deputetët janë universitetë. Kemi zonë nacionale dhe si pacaka. Qiruan raportet një kryetar bashkije, serios si për të cime? Raportet janë jashtëzakonisht mira, me të 7 deputetet e qarkut Beratit. Kemi mirëpritur çdo lloj propozimi të deputetëve të qarkut Beratit, që kishte të bënte me të mirat që mund të përfiton të qarku i Beratit, apo banorët e bashkisë Beratit nga projektet apo idet që deputetet do sillin. Pa dyshim, që brenda siglës politike, dy deputetët e LSI-s, Nasip Naço dhe Silva Caka, kanë qenë më afër organizimit dhe bindjeve politike. Kurse në aspektin e administrimit të bashkisë, kanë qenë të 7 deputetët të mirë se ardhur dhe i kemi mirëpritur idetë e tyre. Mos ka ngjerë në një gjemerat pa thënë për këtë intervistë, sepse dhe ne kemi një lloj përgjegjësie nëse vimë dhe nuk themi të gjitha gjërat. Absolutisht jo, e vetmi merak që kam pas me të gjithë mysafire që kam pas në zyrën time, ka qënë që për një javë, nëse mund të mbani foto nga lagjet muzeale në faqet tuaja të Facebookut për të reklamuar këtë qytet kaq mrekullueshëm, që në një farë mënyre vetëm duhet nxjerrë në dritë që të huajt, apo ata që nuk e kanë vizituar akoma ta vizitojnë, për të kuptuar këtë magji që ky qytet dhe kjo bashki jep. Jo vetëm për historinë çfarë ka qenë, por për një gërshetim të mbrekullueshëm të asaj çfarë ka qenë mbi 2400 vjet përpara, çfarë ka përcjellë në gjithë këto mijë vjeçar jetese kulture dhe bashkëjetese fetare, dhe çfarë është sot dhe çfarë fryme përcjell për të ardhmen. Një bashkëjetesë të shkëlqyer midis besimeve, midis njerëzve, midis niveleve shoqërore. Atraksioni naturistik këtu është harmonia fetare. Absolutisht. Pra në objektin e kultit, pavarësisht se të kujt. Është një gërshetim i të gjitha gjërave, është magjia e Berat. Plani ka kryetari bashkisë deri në sfidën e radhës, sepse po vinë zgjedhjet dhe tani intensifikohen edhe objektivat e punës. Për mua akoma janë larg zgjedhjet, sepse kemi akoma sfida, projekte që janë në zbatim deri në qershor apo deri në korrik të vitit që vjen, të realizojmë këto objektiva, të mbyllen këto projekte që janë në realizim me cilësinë e duhur, ndërkohë administrata të jetë në 100% kapacitetit të vet për të shërbyer qytetarëve të Beratit, që vinë në bashki jo vetëm për punë dhe probleme që e lidhin me bashkinë, por edhe për ato që e lidhin me qeverinë, sepse ai nuk mund të takojë dot një ministër apo një kryeministër, por e ka më të lehtë për të ardhur tek bashkia dhe për ta përcjellë dhe për t'u ankuar dhe për një hall që nuk është kompetencë e bashkisë, pra për t'i pritur me dinjitet, për t'u shpjeguar me dinjitet gjitha gjërat brenda hapësirës ligjore dhe për t'i dhënë orientimin e duhur për të zgjidhur ato halle dhe ato ngarkesë. Papunësia ka bërë punën e vet, kështu që banorët, një pjesë e tyre që janë në papunë, kanë ngarkesa, kanë ngarkesa emocionale dhe duhet të pritur me dinjitet. Ty në ver të vinë shumë emigrantë, cilët kanë edhe një problem të vogël për të zgjidhur, por kanë edhe ato problemet e tyre, çfarë janë emigrantët për qytetin e Beratit? Dhe për bashkinë e Beratit, çka kjo qytet dhe fshatë? Emigrantët vinë në periudhat veçanta, vinë gjatë gushtit dhe gjatë krishtlindjeve vitit të ri. Në atë kohë ne kemi një organizim më të mirë të
qarkullimit të mjeteve me policinë e qarkullimit rrugor. Ndërkohë që ata përveç se vinë për ditët e festave, duhet që të gjejnë një cilësi më të mirë të shërbimeve, të pastrimit, të sigurisë publike, të shërbimeve në gjërat në institucionet të ndryshme. Kështu që në ditë veçanta punojmë me orare më të zgjatur për shërbimet që ata mund të kenë nevojë në ato periudha të shkurtra që ata janë në Shqipëri, por gjithashtu ata sjellin edhe shumë financa që festojnë me familjarët e tyre, me të afërt e tyre. Që japin jetë gjallëri këtij. Absolutisht po. Ndërkohë që në ato periudha që vijnë dhe emigrantët, kemi dhe qindra dhe qindra dhe mijëra turistë të huaj të vendeve të ndryshme që kanë po të njëjtën vëmendje dhe po të njëjtën përkujdes. Ne e themi me krenari që kemi mbi 2-3 vjet në bashkinë e Beratit nuk ka ndodhur vjedhja më e thjeshtë me... e një turisti të çfarë do lloj turisti, vendas apo i huaj qoftë, në asnjë pjesë të territorit të bashkisë Berat. Kjo tregon për një kulturë të veçantë që banorët e Beratit kanë, se ne nuk mund të ruajmë dot mbi 150.000 turistë që hyjnë në vit me në bashkinë e Beratit me policë të bashkisë apo me policë të qarkullimit apo me gjithë policinë e shtetit. Pra, shikoj që vjen 170.000 këtë vit. Është un kam bindje që do kaloj mbi 200.000 turist në këtë vit, në 2018-ën, sepse jo të gjithë turistët që vinë Berat shkojnë në kalan e Beratit që mund të presin një biletë për të hyrë në kalan. Një pjesë shkojnë edhe për kanionet, për në parkun kombëtar Tomorit apo për kodrat e zonës së Shpiragut, apo vijnë thjesht për të parë Beratin sa mund të shikohet në këtë pjesën tjetër pa u ngjitur në kalan. Kështu që do jetë mbi 200.000 turistë. Le ta mbyllim këtë intervistë me mikpritjen Beratse, parashikoj sepse mund ta vazhdojmë me një reportazh të bukur për qytetin që ne ka filluar. Falenderoj që diskutuam bashkë. Faleminderit që ishit në zyrë edhe të shpresoj ta shihni Beratin siç është dita sot, ditë e bukur me diell. Po, nderuar televizionistë, ju falenderoj për këtë mendje.